Dhe dashur miq, jemi rikthyer kështu për të vazhduar tani edhe me një linje direkte, ku do kemi në linje të drejtë për drejtë Armen Murselin, gazetarin ton, i cili do na flet për problematikat e qendrës shtetërore të promovimeve, ku ka ankesë nga nxënësit dhe që rezultatet e afatit të parë të maturës shtetërore nuk janë të kënaqshme. Për më tepër detaje, do na flet Armendi me Gazmend Arifi, zëvendësdrejtor i qendrës shtetërore të provimeve. Përshëndetje Armend dhe mirëmëngjesi. Po, përshëndetje Aida. Ashtu si që theksove, jemi në qendrën shtetërore të provimeve për të mësuar rreth ankesave që i kanë bërë nxënësit, të cilët nuk e kanë kaluar pra maturën shtetërore në afatin e parë. Sot është dita e fundit dhe sot do të kumtohen pra edhe të dhënat se sa nxënës realisht janë ankuar gjatë këtyre ditave, pikërisht pra për mos dhënjen e maturës shtetërore. Me zëvendësdrejtorin do të flasim edhe për afatin e dytë, domethënë të provimit të maturës shtetërore dhe do të mësojmë rezultate nga ajo se sa nxënës nga 15.000 ashtu siç edhe janë nënshtruar provimit të maturës shtetërore, sa prej tyre e kanë kaluar domethënë që në afatin e parë e sa do t'i nënshtrojnë provimit në afatin e dytë. I nderuar, përshëndetje dhe faleminderit që pranuat ftesën të na jepni informacione edhe kësaj rrade domethënë për maturën shtetërore. Përshëndetje Arment, ju përshëndes ekipin tuaj televiziv, spektatorët dhe gjithë. Kështu si çdo vit, ashtu edhe këtë vit, qendra e provimeve shtetërore në Shkup i pranohen ankesat e nxënësve, të cilët mendonin se padrejtisht është kanë rrahë gjëra të tjera. Kështu që nga ankesat që kishim pranuar të gjithë janë në 745 ankesa që janë krahasuar me 15.000 nxënës apo me 28.500 teste që janë bë, dhe më thonë për gjithë një numër mjaft i vogël. Mund të them se deri tani janë paraqit 274 teste në maqedonisht, në gjuhën shqipe 44, anglisht 308, matematik 108, gjermanisht 3 dhe turqisht janë 3 ankesat. Rezultatet e tyre sot ja janë të përgatitur dhe janë dërguar në të gjithë shkollat. Ekipi jonë normalisht se i ka kontrolu dhe në për tre shkallë të tyre duke i verifikuar suksesin real të në zonës. Dhe në qofë se zonë me përqin, jenë dhe me thonë 2.8% të është jenë përnuar të testimeve, dhe me thonë që kam pas arsye për kalu. 700 e sa fat, dhe më thonë janë 745 ankesa. Po, 745 janë ankuar. Ndërsa, sa 745 ankesa, se kanë zënës që janë në dy landë që janë ankuar. A jemi qartë. Përndaj nuk mund të jemi 745 në zënës, po 745 ankesa. Ankesa, po. Keni të dhëna sa në zënës, më thonë, përgjësi e kanë kaluar, i kanë kaluar të dy landët? Po, ja, në qofë se në afatin e parë, dhe me thonë, dikundit e 14.300 veta, dhe me thonë, që e kanë kaluar. Dhe me thonë, numri nuk është shumë i madhi atyre të sërët, kanë betur për afatin e dytë. Nuk është shumë i madhi, ato kanë betë në afatin e dytë, të cileve tani u mundëso që të vinë në afatin e dytë, që provimi dhe të mbat me 12.800 në gjuhën anëtare dhe 14.800 që të mbahet në lëndët tjera. Çfarë në qofë se edhe në afatin e dytë, të më thënë, këto në zënës, nuk e japë, nuk e kalojnë, të më thënë, maturën? Së më se qojmë mende në ndinga e kje, që besi se tani janë pregatit ma mirë, i kanë koptu rolin, të të vinë pak ma mënyrë pak ma serioze, në qofë se nuk e kalojnë ato dhe, do të pareqitin në afatin e vitit të ashën, të më thënë, në 10 orë të pareqitin, për vitin e ashën. Por besoj se tani dhe tjesën më pojnë numri më i vogël i tyre, dhe tjesën pak më serios dhe dhe të arinë suksesi. Qëfar thonë nga komisionet, si ka kaluar, dhe më thonë, afati i parë në përgjithësi? Ishte gjithë shka në regullë? Në gjithë shka kështë në regullë, përveç se disa gabime dhe disa tolerancë, për shumë këshën dhe grupe kopime të grupe të cilët ja komisioni
I ka verifikua. I ka verifikua. Ka marrë masën. Po, po, kanë marrë masën. Jenë verifikuar masën. Normalisht ato nuk, testet nuk pranohen. Nuk pranohen asësi. Kupton, por ajo është një numër i vogël në krahasim me numrin e nxënësve, po kjo është hera e parë që bëhet provime në hapësira të hapura dhe hapësira të mëdha, që nxënësit pak e pritën pak të stresuar, po ishte e njëjta gjë. Kjo është e rrezik këtë vit. Ndikoi pozitivisht? Po, ndikoi pozitivisht mjaft. Do të thon, po që presim që në hera të tjera të jetë shumë më mirë se sa që është tani. Flasim tani për provime tjera të cilat i organizon qendra shtetërore. Mund pak na të na e përshkruash ku është fokusi i këtij institucioni. Shqyrtoni, kemi edhe qendra e provime shtetërore ka organizon edhe trenime për drejtor të shkollave fillore, shkollave të mesme dhe konvikteve shkollave të mesme me të cilët profesorët apo kandidatët më mirë vinë këtu, trajnohen, ndjekin ato module që janë dhe pastaj e japën provimin në tre grupe apo tre pjesë. Pjesa e parë është shkatërrit informatike, e dyta është në legjislacion dhe e treta në punime dhe përpëlimin e temave që i kanë bë. Me të cilët me të vërtet ekipi jon kryen një punë mjaft të duhur bashkë me bashkëpunëtorë të janë që e njerëz të zgjedhur nga universitetet të ndryshme të Republikës së Maqedonisë, domethënë njerëz eminent që janë të gatshëm në çdo moment u përgjigjen edhe kërkesave të tyre jashtë trajnimeve. Sa deri tani domethënë si zonës drejtor në atë aspektin e organizimit të këtij institucioni, mund të themi që ka mjaftueshëm, më thonë, të punësuar që ta kryejmë punën me sukses. Shqyrtoni, ja që qendra për provime shtetërore mungojnë në kuadra, me të cilët shumë vete kanë dalë në penzion dhe ne nuk kemi marrë pëlqime për zavendësimin e tyre apo plotësimin e vendeve të tyre. Sikur të kishin marrë ato edhe ne do të kishin punën shumë më lehtë, do të ishin shumë më efikas dhe suksesi do të ishte shumë më i lartë. Besoj se tani dhe të një plëcojnë ato kërkesat tona, të plëcojnë ato vendet e punës, që edhe tjesëm edhe në shumë efektiv. Në aspektin hierarkik, si jeni, me thonë, i qëndroni mirë? Po, unë për momentin jëmë zëvëns drejtor, kemi dhe drejtor dhe kemi disa udhëheqës sektoreve, kështu që numri në përgjithësi nuk është edhe aq i lartë të punësuarve, domethënë. Jo, dikon... është dikon ditë 25, është interesant se ne në organizatën tonë kemi zvoglimin e numrit të punësuarve. Dhe pastaj vendi punës nuk është mjaft atraktiv për shkak të rrogave të ulta që janë më të ulta se sa në arsim, kurse vendet tona punët kërkojnë profesor të janë me nivelit të lartë, si të qesin këshiltarë dhe këshu me, rratë, por, ja që par kushtet të cilët e kemi ekonomike dhe shumë që në të tjera, nuk e më paraqit, por në kotë fundet dhe nuk në gëndan pëlqime për punësimin e tyre. Qëfar aktivitetet është më të për zhvilloni? Zhvilloni edhe trajnime të ndryshme dhe më të edhe për profesore? Për kemi, ato trajnime të kemi i bëjmë edhe provimet profesionale, në të cilë mund të themi se ja unë sot i mbushi një vjet që jam këtu, kishim ngecje në trajnimin e drejtorve, nuk kishim që mbajtë provimet, të gjashtu që i mbajtëm, ishim dikundit të 150 kandidat drejtore, pas të ndërmet kohë organizume edhe 4 grupe për trenimin e drejtorve, të cilet i mbajtëm në dy gjuhë, në gjuhën Maqedonase dhe në gjuhën Shqipe, në të cilë mund të tërgëm se kushtet ishin shumë më të mire se sa viteve tjera që i kemi mbajt, dhe suksesi është mjaft evident. Dhe me thamë, këshim ato 150 që këshim ngec, i krytëm ato provime dhe mbajtëm edhe 4 kurse tjera, dhe me thamë, afar edhe, po mund të në dikundin bini 100, dhe tre trenimet e drejtorve. Do të vazhdojmë me trenimet? Po, besoj se po, pjatë kalim tani me këtë fazën, tani mi të koncentruja në maturën shtetërore. Gjithashtu ne mbajmë edhe provimet profesionale të profesorëve që gjithashtu edhe ata kishin ngjecë, po tani
ja që i konsolidum, normalisht provojmë tani për shkak të gjendjes financiare dhe të tjerët, ne i mbajtëm në online. Kemi pas ekipa të mira, vlerësues të mirë, dhe me thonë nga biroja, nga ne, nga ministria, nga profesor ordinar të shquar, të cilët janë profesionist të gjdolande, dhe mund të them se kemi pas mjaft një sukses të marku, diko undi mbajmë 95-6% të profesorve, provimin e ka ndonë me të para në herë. Si është bashkëpunimi, dhe më thonë, me këta profesorë, dhe si bëhet përzgjedhja e tyre për të bashkëpunuar? Po, përzgjedhja e tyre bëhet me anë të konkursit. Ne formojmë komision për shqyrtimin e tyre, ata paraqiten për dhe pastaj. I shohëm, dhe më thonë, zgjedhim disi mundonat që zgjedhim më të mirët. Ju falënderit. Falënderit ju e Arment dhe gjithë mirat. Po, Aida, këto janë disa nga informacionet që i morëm nga qendra shtetërore e provimeve, ashtu si për maturën shtetërore, ashtu edhe për provime tjera, pra trajnimet, organizimet dhe aktivitetet që i zhvillon pra qendra shtetërore e provimeve. Po, falemderoj Arment shumë, falemderoj gjithashtu edhe zëvendës drejtori, i cili na dha të gjitha detajet për këtë problematik do e quaja, me qënë se ka ankesa nga nxënësit për provimin shtetëror, dhe urojmë që të zgjidhet këtë problem sa më shpejt në kohën sa më të shpejt dhe të mundshme. Faleminderit edhe njëherë.